A ka ndonjë kriter koha mes ezanit dhe ikametit në Islam apo jo? Kjo kthehet tek imami dhe tek xhamia, që do të thotë, ne si xhamia kemi parë të arsyeshme që mes ezanit dhe ikametit ta akshamit janë vetëm 5 minuta, vetëm sa për të falë 2 rekat. Në një xhami tjetër e thrasin më një herë, një do të thirë ezanit duaja ikametin direkt se do të bëhet xhameti. O burra, thrasim ikametin se po na zë xhameti pa falë akshamin. Mendim. Për shembull, ne kemi mas sabahut, mas ezanit kemi kohë sa dush, me falë sunete, me bo dhikr, me bo dua, mas dreke ke i qere kore kohë, mas i këndije ke 10 minuta kohë, dhe i qere kore varet, mas akshami ke 5 minuta, mes ezanit jacis dhe i kametit jacis ke gjithashtu 10 minuta, pra varet nga imami dhe gjemati. Shumë pejo mërës ose nga njëre qonte, mes ezanit dhe i kametit i ore gjysë 2 orë në verë, sepse njërës ishën të mbledh hurma, të mbledh dvjelat, shifte në xhami, hapte derën aty, se ka pas derën aty, shifte, s'kishte njëri, kthehej mrena, shifte prapë, ishte mur xhamia, thirrë i kametin, ndërkohë që ezani ishte thirrë 2 orë para. Kohët e tjera, kur njërzit ishim blet në xhami, ishte, kishte hy koha, xhamia full, që me prit mo, thirrë i kametin e thirrë dhe. Pra kjo kthehej tek regulli, dhe bërja një regulli nuk ka problem, amo kjo regull duhet jeti ditur, sot imami, një të thirë ezanit i kametin, nesër i gjysore, pas nesër 10 minuta, mas pas nesër 7 minuta, mas pas nesër 12 minuta, kjo nuk funksionon. Por ka një regulore të caktuar, shqipëshëm si thot ati. Ezanit drekës, shqip, 11.32, i kameti 11.27, ezanit këndis, 14.5, i kameti 14.15, 16.29, 16.34, 17.54, 18.4. Pra që të kenë njerëzit ka me bo dua, me bo dhikër, me qahalët me Zotin e tyre, me falë rekate sunet për ato namazit që kanë sunet për para, ose na file për ato namazit që nuk kanë rekate për para. Pasta njerëzit, pasta edhe gjamiat e si funksionat qabon, nuk mund të zidhim dotë.